Në një laborator italian Avelinos, të Ana Velinos, ingjinerët po ndërtojnë një frigorifer që mund të bëhet çelësi i transportimit të vaksinës kundër koronavirusit në zona të largëta, kryesisht në vendet në zhvillim që kanë sistem të dobët të shpëndarjes së energjisë elektrike. Frigoriferi i firmës Desmond është në gjendje të garantojë një temperaturë të qëndrueshme minus 70 gradë Celsius për 40 orë rresht, edhe nëse është i shkëputur nga elektriciteti, thon inxhinierët që e kanë krijuar atë. Brigada di trasporto può contenere Frigoriferi mund të ruaj 180.000 doza në temperaturën shumë të ftot prej minus 70 gradë Celsius, temperatura brenda shumë e qëndrushme. Dere tani kemi arritur të kemi 20 orrje shtë rojtjes e temperaturës parë në gjilë elektrike dhe po përpichemi që ta zgjasim ata. Sfida për temperatura ultra të ftohta ka marrë një përparësi kryesore për industrinë e frigoriferëve pasi kompania Pfizer njoftoi se vakcina e saj kishte kaluar me sukses të gjitha fazat e testimit, por duhej të ruajë në temperaturën minus -70 gradë Celsius për të mbrojtur efikasitetin e saj. Nëse temperatura luhatet dhe ngrihet mbi minus -70 gradë Celsius, vaksinat ultra të ftohta mund të prishën dhe të mos jenë të dobishme. Kjo ndodh kryesisht me vaksinat me bazë acidin ribonukleik. Por ka dhe vaksinat e tjera që kërkojnë të ruhën në temperaturë më normale, por të cilat është me e le transporti. Vaksina nga AstraZeneca mund të ruhët në temperaturat në nërmjet 2 dhe 8 gradë Celsius. Kjo vaksin po ashtu kushton më pak. Moderna ka njëftuar se vaksina saj është e qëndrushme në temperaturat mes 2 dhe 8 gradë Celsius dhe mund të ruhët në frigroferet e zakonshëm nëse rruhet në temperaturën minus 20 gradë Celsius, e firmes Moderna mund të mbjetoj për një prill 6 mujore. Kompanija Pfizer njëftoj se do të ofroj dozat e saj me një transportu e stërmik të nërtuar posa qërish për të rruhet e temperaturën minus 70 Celsius, duke përdorur akull të thatë. Si pas kompanis, këto kuti mund të bajnë vaksinën të qëndrushme për 15 dit, me kush që kutia të rinë bushet si shduhet me akull të thatë. Autoritetet në Itali thonë se rreth 13% e qendrave të shpërndarjes së vaksinës nuk i kanë frigoriferet e nevojshëm dhe po punohet për furnizimin e tyre. Afro 3 miliard banor nga 7 presje 8 miliard që është popullësia botës, jetoj në zona ku frigoriferet special me temperatura shumë të ulta janë të pa mjaftuashën për një fushat imunizimi për të vënën kontrol koronavirusin. Si pas një sudimi të kovët e fundit, Njerëzit e varfër në të gjithë botën që janë ndër më të goditurit nga pandemia, ka të ngjarë të jenë të fundit që shërohen prej saj. Organizata botërore e shëndetësisë vlerëson se rreth gjysmë vaksinave në shkallë globale prishën në disa raste për shkak të ekspozimit ndaj temperaturave të larta ose thyrjes së shisheve gjatë transportit.